Me 72 vota kundër të majorancës dhe 39 pro të opozitës, kuvendi vendosi që mandati deputetes Olta Gjaçka të mos kaloj në gjykatën kushtetuese. Më herë Gjaçka mohoi akuzat, ndërsa e la në dorë të kolegëve vendimarrjen edhe pse si pasaj kushtetuesja foli një herë. Organizata Freedom House, i cilëson sulme ndaj SPAK-ut në Shqipëri, si arsyen e cila e mban demokracinë shqiptare në klasifikimin hibrid. Organizata amerikane thot pas arrestimit të ish-kryeministrit se fraksionit në Partinë Demokratike tentoi destabilizimin. Kryeministri Edi Rama ka mbërritur në Francë ku do zhvilloj një vizitë zyrtare dy ditore së bashku me gruan e tij. Nesër ai do të pritet nga presidenti Macron, ndërsa do të ketë edhe marrëveshje bashkëpunimi mes dy vendeve. Rreth 294.000 qytetarë nuk marrin pension të plot për shkak të kontributeve të ulta dhe mos plotësimit të viteve të punës. Edhe pensionet e reja që po lidhen janë më të ulta nga sa pritet për shkak të mos deklarimit të pagave reale të punojnë stat. Por mes plani ta fajgjat të zhvillimit të forcave të armatosura, Qeveria synon që deri në vitin 2033 të shpenzoj për modernizimin e ushtrisë 122 miliard lekë, si dhe të fuqizoj bazën e Kuçovës dhe Farkës. Deri në 2033 do të kemi 9500 ushtar aktiv. Vjetra banor në Povelcë dhe Darzes të Fierit protestuan për ndotjen e ujit që sipas tyre jo vetëm po u dëmton të mbjellat, por edhe po usë mur bagëtit fermerët tonë se këtë shqetësim e kanë ngritur prej 20 vitesh, por ende nuk ka një zgjidhje. Fituesi i çmimit Lumos Këndë me librin Fanoli Apostull Ilir Konomi rrëfen vizitën e Fanolit dhe Mithat Frashërit në vitin 1921. Ai thotë se Frashëri u urdhërua të shkonte në Gjenevë dhe të ndihmonte Nolin në bisedimet për çështjen e kufizave.